Kur je i ri dhe plot besim, gjithmonë mund të shosh anën e ndritshme të res më të erët. Por kur hy në pleqëri, she se ka një kokër e errësirë në çdo kokër diell. Kjo u padhe në tetor të vitit 2000, kur qytetarët serb përmbysën në regjimin nacional-socialist të Slobodan Miloševićit dhe të gjithë menduam se më në fund do të shndriste dielli demokracisë në Serbi. Vetëm ata njerëz me përvoj kur dëgjuan deklaratën e Vojislav Koshtunicës, presidentit të atërshëm të Republikës Federale të Jugoslavis, se nuk do të kishte revanshizm ndaj regjimit të Miloševićit, e kuptuan se në atë flak lirie kishte një kokër errësirë nacionaliste. Me atë deklarat, Koshtunica i liroi të gjithë kriminelët serb nga përgjegjësia për atë që ndodhi në emër të Serbisë, në bombardimet katërvjeçare të Sarajevës, në rënimin e plot të Vukovarit, në vrasjen gjenocidale të civilëve në Srebrenicë dhe dëbimin e qindra mira shqiptarve, gra dhe fëmijë nga Kosova. Jo, revanshizmi i Koshtunicës nënkuptonte gjithashtu se në stil, çfarëdo qoftë ai, ne nuk duhet të harrojmë qindra mira civil të vrarë, qindra mira refugjat dhe kaq shumë qytetet dhe fshatra të shkatruara. Dhe rregulli i vjetër thotë, e keqja e pandryshkuar kthehet dhe kryen edhe më shumë krime. Kjo ndodhi me Serbinë, krijuesit e luftës dhe politikës së dhunshme që shkatruan ish shtetin e madh, pas një pushimi të shkurtër e morën sërish pushtetin dhe me ndihmën e bashkëluftëtarëve të Kishës Ortodokse Serbe filluan rënimin e plot të Serbisë. Shteti sot është kthyer në një kamp ku qytetarët janë të burgosur dhe pushtetarët janë rojet e kampit të përqendrimit. Në vitin 2000, kur regjimi Miloševićit u përmbys, as imaginata me egër nuk mund ta merrte me mend se Serbia do dominoj nga budallalluku i fryr i radikalve të maskuar, si kriminelli luftës Šešelj, të cilët e quajnë veten Partia Progresive Serbe. Të gjithë nën parullat, Rof Serbia apo për fëmijët tan, po thuaj se çdo vit simulojnë demokracinë, duke organizuar paraprakisht zgjedhje të vjedhura. Dhe pas ekranit që quhet politik, fshihen uzurpatorët e pronës shtetërore, publike dhe private, kriminelë dhe ajdut të çdo lloji, intelektual të korruptuar dhe blerës diplomash e doktoratash. Situata në shoqërinë serbe është aq absurde sa nuk mund të shpjegohet me arsye të shëndosh, sepse huliganizmi paralizuar i futbollit në pozitën e presidentit Serbisë dhe i thtarëve të tij, mungesën e cilësisë e zëvendëson me sasinë, duke grabitur gjithçka që u shkon mendja dhe duke menduar se po bëhen zota. Dhe mendja e shëndosh pyet, përse e gjitha kjo? Megjithatë, njeriu nuk duhet të humbas zemrën, sepse ajo që po ndodh në Serbi ka ndodhur dhe po ndodh në të gjithë globin. Si Serbia dhe Gjermania, Holanda dhe Franca janë në një kaos të tillë sot. Utopia komuniste la rrinte saj të thella në formën e autoriteteve të pandryshuara, jo vetëm në Rusi, por dhe në Serbi. Dhe nga njëjta Rusi, megjithatë marrim një mesazh nga poeti dhe dramaturgu genial Vladimir Majakovski, duke perifrazuar: revolucioni fillon kur nuk ka ligj moral, dhe ligjet e shkruara zbatohen vetëm për të varfrit.